Përshëndetje të gjithëve. Sot kam vendosur të ndalem te një temë për të cilën nuk flitet shumë në ditët e sotme, ose të paktën nuk flitet me hapësirën dhe sinqeritetin që duhet. Do të flasim për ciklin menstrual, një proces sa natyral aq edhe kompleks, që shënon fillimin e një etape të re në jetën e çdo femre. Shpesh kjo temë mbetet e mbyllur brenda mureve të shtëpisë, por mungesa e informacionit i bën vajzat dhe gratë të ndihen të pashpresë përballë dhimbjes dhe shqetësimeve. Sot do të shpjegojmë gjithçka, nga mosha kur fillojnë ndryshimet hormonale e deri te mënyra se si mund të kalojmë këtë periudhë pa vuajtje, duke përdorur fuqinë e natyrës. Një pyetje që dëgjoj shpesh është: kur është koha normale që një vajzë të ketë ciklin e saj të parë? Në ditët e sotme ne shohim se cikli mund të vijë shumë më herët, nga sa pritej dikur. Nuk është e pazakontë që vajzat të kenë në narkën pra ciklin e parë që në moshën 9, 10 apo 11 vjeçar. Ky është një moment delikat. Trupi po ndryshon me shpejtësi. Gjendrat hormonale fillojnë të zgjerohen dhe kjo mund të sjellë konfuzion. Për prindrit është e rëndësishme t'u shpjegojnë vajzave se ky nuk është një problem apo një sëmundje, por shenja që trupi i tyre po rritet i shëndetshëm. Por në këtë rritje vijnë edhe sfidat e para, dhimbjet e para, rëndesa në trup dhe luhatjet e humorit që shpesh vajzat e reja nuk dinë si t'i menaxhojnë. Çfarë ndodh saktësisht brenda nesh? Çdo muaj trupi i femrës përgatitet për një shtatzani të mundshme. Kur kjo nuk ndodh, shtresa e mitrës fillon të shkëputet dhe këtu fillon gjakderdhja, por kjo shoqërohet me prodhimin e disa substancave që quhen prostaglandina. Janë pikërisht këto që shkaktojnë ato kontraksionet e forta që ne i ndjejmë si thika në bark. Përveç dhimbjes fizike, kemi rënien të hekurit. Humbja e gjakut do të thotë me pak oksigjen për muskujt dhe trurin tonë. Ja pse ndihemi sikur nuk kemi forcë të ngrihemi nga krevati. Kemi fryrje të barkut nga mbajtja e ujit dhe një ndjesi ankthi që vjen nga rënja e papritur e estrogjenit. Kjo është një stuhi e vërtet brenda një trupi të mbrisht. Shumë prej nesh janë rritur me idenë sa po të kesh dhimbje, pi një kokër qetësues, por qetësuesi farmaceutik janë thjesht një fash mbi plag. Ata nuk zgjidhin problemin e mungesës e hekurit, nuk ekuilibrojnë hormonet edhe në afatgjatë mund të dëmtojnë florën e stomakut. Duhet ta kuptojmë se cikli kërkon ushqyerje, jo mpirje. Trupi ka nevojë për vitamina të grupit B, për magnez, për hekur dhe mbi të gjitha për ekstrakte bimore, që qetësojnë sistemin nervor dhe muskujt e mitrës në mënyrë natyrale. Pas shumë kërkimeve për të gjetur një mënyrë se si të ndihmojmë femrat dhe vajzat e reja që sapo fillojnë këtë rrugtim, ka lindur Cycle Gummies. Ky produkt është një revolucion i vërtet, sepse nuk është një ilaç, por një mbështetje ushqimore e plot. Pse janë unike? Sepse kombinojnë shkencën me natyrën në një formë shumë të pëlqyeshme. Një porcion përmban 160 mg ekstrakt lule radiqe, e cila eliminon fryrjen e barkut dhe ujin e tepërt. Përmban 50 mg ekstrakt dong quai, e njohur si anglica kineze, dhe ekstrakt të pemës së lirt, që janë shëruesit natyral të hormoneve. Gjithashtu, Cycle Gummies përmban hekur, i cili kontribon në formimin normal të qelizave të kuqe të gjakut dhe hemoglobinës, duke ulur ndjeshëm lodhjen dhe raskapitjen. Vitamina B6 e kombinuar me 40 mg ekstrakt livandoje dhe ekstrakt hudre
kontribuojnë në rregullimin e aktivitetit hormonal dhe veprojnë si një relaksues natyral kundër ankthit dhe stresit të ditëve të vështira. Ky kombinim vitaminash si B1 dhe vitamina E ju jep energjinë dhe mbrojtjen që ju mungon. Dhe më rëndësishme duke qenë gamiz me shije lule shtrydheje janë shumë të lehta për të konsumuar edhe nga vajzat e reja që mund të kenë frikë nga tabletat apo ilaçet e hidhura. Përdorimi i rregullt i Cycle Gummies ndihmon që trupi juaj të mos e shohë ciklin si një traumë, por si një proces të qetë. Ju do të ndjeni më pak lodhje, më pak dhimbje dhe një stabilitet emocional që do t'ju lejojë të vazhdoni ditën tuaj normalisht. Është një akt dashurie për veten që fillon me ushqyerjen e duhur. Të dashura mikesha, mos lejoni që cikli t'ju mbaj peng. Informohuni, kujdesuni për trupin tuaj që në moshat e herta dhe jepni vetes mbështetje që meriton me Cycle Gummies. Nëse keni pyetje rreth ciklit apo dëshironi të porositni produktin, na shkruani direkt këtu në koment ose në rrjetet tona sociale. Mos harroni të bëni like, subscribe dhe t'i dërgoni këto video çdo femre që njihni. Shihemi në video tjera. Me shumë shëndet dhe mirëqenie.